Pika e dytë është shqyrtimi i propozimit vendimit për mbështetje të familjes së rreshterit Afrim Bunjaku të rënë dhe tyrë në Bojnsk të Zveçanit, në betejën e Kosovës për ligj dhe kushtetueshmëri. Aty e kishim Afrimin, ndërsa për familjen e tij sot të çdo ditë tjetër është e gjithë Kosova. Është obligim i yni që kemi përballë vetmohimit të Afrimit, ne sadopak ta përmbushim me atë çka mundemi e kemi për atë që ai la mbrapa, më të dashurit e tij, bashkëshortën Lumnien, vajzën Arbenitën dhe djemt Jetlumin e Fatlumit. Andaj sot do të aprovojmë vendimin për ndarje prej 50.000 euro për t'i dalë në ndihmë familjes së Afrimit. Para veprës heroike të Afrimit, çdo herë do të përkulemi me nder dhe atë do ta kemi gjithmonë në mendjet, zemrat e shpirtrat tonë. Ftoj ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zotëri Kurelmëratin, që ta merr fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar koleg. Si që tha dhe kryeministri, pra ne si shtet do të jemi çdoherë pranë familjes e cila na dha një hero, një dëshmor i cili pra forcon themelët e shtetit tonë. Andaj në mbështetje të familjes së heroit Afrim Bunjakut të rënë në detyrë, propozoj që të aprovohet ndarja e mjeteve buxhetore në shumë prej 50.000 euro, e cila pra ndahet nga shpenzimet e paparashikuara. Ju ftoj për miratin. Faleminderit. Faleminderit, Ministër Murati, a do fjallën një kush për diskutim? Atëherë, juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.